Tra Nieri Christian Panucci ka analizuar dy ndeshje të para në pankinën e kombëtares, duke u shprehur se ka mbetur i kënaqur dhe tashmë i njeh më mirë lojtarët. Adesso conosco molto di più i miei giocatori. Tashmë i njoh shumë mirë lojtarët e mi. Është një moment delikat sepse sezoni sapo ka filluar dhe shumë lojtarë nuk janë aktivizuar në skuadrat e tyre. Dhe për këtë aspekt kisha shumë frikë këto dy ndeshje. Vërtetën poshtëm Liechtensteinin, por nuk ishte e lehtë. Jam i kënaqur nga dy ndeshjet e para sepse Liechtensteini nuk goditi asnjëherë në port, ndërsa ne Maqedonisë mund shkonim 2-0, por edhe mund të humnim. Kam nevojë që në të ardhmen të kem një skuadër me më shumë cilësi, të kërkoj mesfushor dhe sulmues me cilësi. Tekniku italian i lëshon sfidën Spanjës dhe Italisë, duke sjellë si shembull barazimin e Francës me Luksemburgun. Quella contro la Spagna. Ndeshja e Spanjës është shumë e vështirë, sepse po thoshe të kundërtën do të thotë që do të kishe nevojë për medikamente. Por në pamje të ndeshjen Francë-Luksemburg, ku askush nuk do të kishte vënë bast për Luksemburgun qoftë edhe 10 euro. Dhe historia na mëson që gjithçka mund të ndodhë. Do të shkojmë në Spanjë për të parë sa të zoti janë ata dhe do të luajmë ndeshjen tonë. T'japim gjithçka, dhe nëse fitojnë duke qenë më të zotë se ne, do t'japim dorën në fund të ndeshjes. Panucci e nis me dorë të hekur të punën në krye të kombëtares, duke përjashtuar Cikalleshin, që i kërkoi leje për të firmosur kontratën e re. Ai i rikthehet edhe një herë atij rasti duke thënë se ishte mungesë respekti, duke u bërë të qartë rregullat të gjithëve. Quello non è rispetto. Perché esistono le email per firmare un contratto. Ajo që bëri Cikalleshi tregon të mos kesh respekt, sepse me mënyra të tjera mund të firmoste kontratën me skuadrën e re. Ai duhet të vinte në grumbullim, sepse kombëtarja është nder dhe nuk është punë. Rregullat duhen respektuar si në një familje, pasi kombëtarja nuk është cirk. Shqipëria mori 4 pikë në dy ndeshjet e shtatorit duke fituar 2-0 me Liechtensteinin dhe barazuar 1-1 në Maqedoni, ku qezinjt kanë blinduar vendin e tretë në grup.